Kjo është kula e bajraktarit të Hutit, ose siç njihet ndryshe kula e Qun Mulës në Malsi të Madhe. U kam bjetuar tre shekujve, por për shkak të mungesës ndërhyrjeve në 30 vitet e fundit, po rrezikon të shembet. Zhgimtarët e Qun Mulës kërkojnë restaurimin dhe kthimin në muze. Ta rindërtojmë kullën e Qunit dhe t'ja dorëzojmë në shërbim me pëlqimin e gjithë familjarëve, institucioneve qeveritare që ta vënë në shërbim të qytetarëve të Treves së Hotit e Mazhër për nevojat e kultivimit të vlerave të qytetnimit, civilizimit, arsimimit edhe kulturës.